sigurt që ky është vendi? Çfarë ke voglush? Ke ngecur? Wow! Hej, zhduku armik! Vajza! Daluni, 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 prit, prit, kalo këtu, hop! Ej, hajde, prit, prit, prit! Nimfat, nuk rrinë dot pa më prekur. Ç'të zuri, nuk ke parë ndonjëherë një satir? Ë, jo. A mund të na ndihmosh? Ne kërkojmë një person që quhet Filoktitis. Më thirr Fil. Jalla punë, jam i lumtur që po të njoh. Unë jam Herkuli, ndërsa ky këtu është Pegaso. Kafshët të pështira. Më duhet ndihma jote, dua të bëhem një hero, hero i vërtetë. Më vjen keq mor djalë, por nuk mundem. Prit! Oh, oh. Uh, më fal. Pse jo? Dy fjalë. Jam në pension. Dëgjo, unë duhet ta bëj. Por ti nuk ke pasur kurrë ndonjë ëndërr për të cilën do ishe gati të bëje çdo gjë? Djalë, hyr brenda, do të tregoj diçka. Kujdes! Është pjesë e shtizës së harkut ajo! Të harkut? Po, kush kujton se i ka mësuar Xhazanit të lundrojë? Kleopatra? Unë i kam stërvitur të gjithë këta pretendentë për heronj, Odisen, Persen, Tezen, një mori me sen. Dhe në fund secilit nga këta ngordhalaqë i ranë më shpejt se ç'duhet puplat. Asnjëri nuk tha mund t'ia dal mbanë. Dhe pastaj na ishte Akili. Ai po që i kishte të gjitha. Strukturën, shpejtësinë, dinte të fundoste, dinte të hante grushta, dinte të bënte kujdes. Por ajo zemra e tij delikate një herë ta prekësh dhe të lë shënden. Histori e shkuar. Po, e kisha një ëndërr. Atë të stërvisja heroin më të madh që ka ekzistuar ndonjëherë. Aq të madh, sa që perënditë do ta vanin portretin e tij në mes të yjeve, përgjatë tërë qiellit. Dhe njerëzit do të thonin, është djali i Filit. Po, por ëndrrat janë për fillestarët. Njeriu e gënjen veten deri në një pikë të caktuar. Po, po unë jam ndryshe nga të gjithë ata, Fil. Unë mund t'ia dal mbanë. Eja, do ta shohësh. Ah! Dreqi ta hajë, nuk dorëzohesh kurrë, apo jo? Shikoje këtë. Lavdi perëndive. Mos ndoshta e di nëse... Jo, jo, Ah, e jam vete, jam tepër i vjetër për t'iu kthyer këtyre historive. Por po s'u bëra një hero i vërtetë, nuk mund të bashkohem kurrë me babanë, Zeusin. Ndal aty, Zeusi është babai yt, apo jo? Zeusi, i madhi, është babai yt. Zoti Rrufeja, më lexo një përrallë, baba. Ndërsa Zeusi, në ishte një herë. Është e vërtetë. Të lutem. Dhe kështu do të bëhesh miti, ti hero. Shumë të ngratë si puna jote, këtu kanë ardhur dhe më parë. Dhe ashtu njëri pas tjetrit, sa dështime ndodhën. Po mjaft tani me dokrra, nëse një djalosh i fuqishëm më thotë ta provojmë përsëri. Përgjigja ime është... Pranoj! A e pe ç'punuam! Stacioni tjetër, Olimpi! Në rregull, tani qetësohu, kampion. Unë jam gati! Unë dua të iki nga ky ishull. Të luftoj me përbindshat. Të shpëtoj zonjusha. E di, gjëra herojsh. E po... Ha pra tani, Fil. E po mirë, mirë. Do një provë gjatë rrugës? Hipi kalit djalë, do të shkojmë në det.